E ndërsa në Vilnius hapi si parim të samiti NATO, Alianca i parapriu këti takimi të rëndësishëm me publikimin e anketës së përvitshme. Në 31 vendet aleate, ku mat pulci në opinionit publik, sa i takon mbështetjes për antarësimin në këtë aleancë, për shpenzimet dhe mbrojtjen kolektive. Në tërsim, mbështetja për NATO mbetet solide dhe fort, për rreth 32.000 të anketuar nga 31 vendet aleancës. 65% të anketuarve mendojnë se kombi tyre duhet të vazhdojë të ofrojë ndihmë Ukrainës. Në krahasim me gjetjet e mëparshme, një pjesë dërmuese e të pyeturve e konsiderojnë NATO-n të rëndësishme për sigurinë e kombit të tyre. 73% do të votonin që vendi i tyre të mbetet anëtar i NATO-s në rast se zhvillohet referendum. Sa i takon shqiptarve, ata renditen të parët në një klasifikim. 93% e shtetasve shqiptar do të votonin që Shqipëria të mbetej një vend anëtar i NATO-s nëse do të mbahej një referendum. Një vit më parë, kjo shifër ishte 85%. 70% mendojnë se Shqipëria duhet të shkojë në ndihmë një vendi aleat aleancës nëse sulmohet nga armiku. 82% dhe 500 anketuarve thanë se ndihen më të sigur si rezultat i bashkëpunimit të vendeve antarë të NATO-s. Të renditur të tretët në fund të listës, shqiptarët nuk janë as pak të shqetësuar nëse do të nisë një luftë mes vendeve të NATO-s në të ardhmen. 88% e shqiptarve e cilësojnë si shumë të rëndësishme dhe disi të rëndësishme aleancën sa i takon sigurisë kombëtare. Por 52% besojnë se vendi duhet të shpenzojë më shumë për mbrojtjen, ndërsa 22% thonë se duhet të shpenzojmë në nivelet aktuale. Të klasifikuar në fund, shqiptarët mendojnë se vendi është i sigurt edhe pasi të përfundojë lufta në Ukrainë. Rreth 2/3 të anketuarve e konsiderojnë se pushtimi rus i Ukrainës ka ndikuar në sigurinë e vendit të tyre, ndërsa gjysma e të anketuarve shohin Kinën si të pafavorshme.